Pranvera erdi. Nëpërftyrat tona rrëshiti një gëzim. Dhe ndër zemrat tona ngriti një fole. E një jetë e bukur, e një jetë e re. Me dëshira të shumta, po buzëqesh në rëlëzim. Dhe dëllëndysha erdi. Si shpirt në ekstaz në hovën e shetë ushtri. Me qedhin roket, me djedhin puthet. Mandej poshtë për sulet, të i dhërua me cicërim për shëndetin një mi. Dhe vesës shkëlqen, në një pik të argjen pasqyrohet jeta, tërhecë si andra dhe si vizatimi, ndër orët e hyjzimit kur shpërthen agimi, dhe rrezet e djedhit rrëshasin ndër fleta. Faleminderit. E kam shumë ashtë hana, kur del me zana, e në tokë me i dritë përndaret, hyzi që shnojsin, shëtisin për qia, janë bukur fart. Kur del agimi, e ruslimi, me i dritë ku qloshim lohet, e për mi kashta, shnrit pi kalashta, zemra, për malka smot. I malë shame, kur në jetë shpame, nër pyje të i pingruë, knashme a i lule, kur ju përkule, o fladi let me lmue. Për si në gjëtë qili, nuk i në gjëtë prili, as vladi që shëtit me lullet, e me erë në veshët, foshnjës që i qeshët nëtës, kur me të përkullet.